Hi, ladies. I know English. Ça thote? What did she say? Of course! E shikon që bëhet me korpë që bëhet. Po të mos kisha bërë ato gabime që bëra, zdo mundoreshe të marroje me tjerë. Qëfar fati keq? Unë të lozën? Ta nga masaj? Oh, jo! Jo! Kusë o tani të gruaja jote? Janë zhive jetën gotës time. Ti ti martë të drinë.